Policia turke ka kryer bastisje në disa qytete duke arrestuar dhjetra njerëz të dyshuar për përfshirje në protestat antiqeveritare. Më sot së paku 25 njerëz janë arrestuar në Ankara, 13 në Eskisehir dhe shumë të tjerë në Stamboll. Media turke thonë se policia ka pasur në shënjestër grupet e krau të majtë për të cilët autoritetet besojnë se si janë përgjegjës për provokimin e përleshjeve me policinë gjatë protestave. Të hënën së vendës kryeministri turk Bulent Arinç ka paralajmëruar se qeveria mund të përdor forcat armatosura për t'u dhënë fund protestave antiqeveritare. Protestat kanë nisur më 31 maj me shprehje të pakënaqësisë kundër një projekti ndërtimor në parkun Gazi të Stambollit. Ato janë pashkallëzuar në trazirat më të mëdha prej se qeveria e kryeministrit Recep Tayyip Erdogan ka ardhur në pushtet një dekadë më parë.